Përse quhet lagja stan, e shpjegon mirë ky banor autokton i kësaj lagjeje shekullore të Durrësit. Këtu, dikur për para, nuk po flas për kohën e monizmit, po akoma edhe kohën gjatë luftës, kuptoj, çdo shtëpi këtu ku mbajt një gajder. Edhe kështu quhet lagja stan. Pyetjes se përse prej 4 mandatesh e majta që qeveris bashkinë e Durrësit e kalon krejtësisht në harres lagjen stan. Ky banori i moshuar nuk e di se çfarë përgjigje të jap. Për çfarë është gjendja të shi? Ku e di unë, kuptoj, çdo pushtet lokal, kuptoj që vjen këtu rrafin gjoksën, kuptoj, secili thotë do ta bëj unë. Në fakt, kjo rrugë këtu, ashtu që në kohën e Arqilegores, ndërsa pjesa tjetër të matan që shko deri tek vila, kuptoj, ajo ka qenë 68-ën. Nuk ka vu dorë aty. Më vështë, a e ka qenë më shtru më kaldëram, këta, ja një institucion qeveritar, në më thënë, jo, centralit vetën, ujqelësin vetën, më vështë, gërmo e nuk e mëllëshin. Lagja shekullore e Durrësit është lënë në harres totale. Në disa pjesë të rrugës e lagjës stan, kanë dalë në sipërfaqe kaldërëmet e dikurshme. Banorët shprehen të indignuar ndaj mënyrës se si zemra e qytetit të Durrësit është lënë krejtësisht jashtë hartës së investimeve. Është një rrugë shumë e keqe, sidomos për pleqtë për plakat, nuk mund të kalojnë. Trit janë tri, edhe mund të hecin, edhe janë më të fortë, por për plakat e për pleqtë është shumë keq, nuk mund të kalojnë. Është rrugë tradicionale e Durrësit vjetër kjo? Po, është rrugë tradicionale rrugë e Durrësit, dhe me thënë, rruga ma e vjetra e Durrësit, dhe kje kanë hek dorë të shti, shteti isha vetë punë të veta, isha alla vetë dorë, i gadisin, i regullojnë, se rruga o gjithë qka. Ina me smunje, ina me do të vjerë urgjenca nga spitali, ku të vijë, ku të shkoj, se kom pravu se kemi netë këtu ja 2-3 javë, e mos mu burë, jo s'mu në vetë. E sa që këshu, sa, aj, doktori, sa, valla, e sa, so ka loka, ishte në shije dite, ishte koha keqe, e këshu që zoti në një modë gjithve. Kjo është ka të ndisë në këtë gjëndje, se ne kemi ngrejtë shumë erzanin, dhe asë një nuk kanë ndërhy. Hypi parti, zbriti parti, po isoj. Asë kanë ardhë me pa, jo ma që të në premtojnë. Si pas jush, përse lagja stan është harruar dhe ka denigruar në këtë situatë? Nuk e di, ku është arsyeja. Këtu e ndërsa këtë më të vjetër. Kjo është lagje shumë e vjetër, gjunaf që është ka të ndisë kësëro. Kanë regullu rrugët në kënet, nërsa këtu të neve, sigur jemi të arsyeja. Tu asë urgjensa nuk vjen dot, asë një zarfikse nuk vjen dot, me pleqë jena bota shi, thujmë kamot e thujmë, nuk di që të them. Nuk e di, u me në që kjo rrugë duhet të filloj e të maroj për gjithë, jo për copa, dhe do vritën jetë dhe do të bëhën të shirë. Ashtë kjo lagja me vjetër e Durrësit? Kjo është, kjo një dhe e pusi të apërnaf të, asë ka qa kohë njëri për këtë rrugë. Këtu banojnë qindra familje, pjesa dërmuese e të cilve janë bjemra shekullor durrësakësh. Me shpresën se politika e qytetit do të hedhë vështrimin tek stanorët, ata ecin çdo ditë në rrugën që kalon përmes vështirësive të panumërta.